Çmimi i naftës në tregun vendesë ka arritur një rekord të ri. Këtë fundjavë, një litër naftë ka kaluar kufin të 180 lekëve. Në disa nga pikat e tregtimit të hidrokarbureve, një litër naftë shitet me afro 184 lekë. Kjo është rritja e tretë brenda këtij viti, ndërkohë që në muajin janar, një litër naftë shitej me afro 22 lekë më pak. Importuesit i adresojnë këtë shtrëngtim rritjes së çmimit në tregjet ndërkombëtare. Sipas tyre, çmimi i një fuçie të premte është rritur me 4.2% ose 66 dollar nga 45 që ishte në fillim të vitit. Por pjesë e rritjes së çmimit është edhe shtrëngtimi i dollarit amerikan. Nga ana tjetër, në këtë pjesë të parë të vitit nuk u reflektua shumë taksa e qarkullimit që rriti qeveria prej 10 lekësh për shkak të çmimeve të ulta në tregjet ndërkombëtare. Tashmë efekti i saj është i pashmangshëm, ndaj pjesë e kësaj rritje është dhe politika fiskale që ka ndikur qeveria ndaj këtij sektori. Me këto ritme të shtrëngtimit të naftës, çmimi mund t'i afrohet nivelit për 190 lekësh. Paralelisht me këtë situatë, qeveria vijon aksionin për luftën kundër evazionit dhe përmirësimit të cilësisë në tregun e hidrokarbureve.